Fondacioni Vitrina në bashkëpunim me Lëvizjen Shqipëria e Re kanë vjuar shpërndarjen e ndihmave në ndihmë të familjeve në nevojë. Ne sot jemi sërish në rrethin e Kuksit për të vazhduar me shpërndarjen e këtyre ndihmave. Ndihmet konsistojnë në ushqime, veshmbathje, mjete kancelarike, libra fletore e kështu me radhë. Gjerastin këtu të falenderoj nxënësit e shkollave të mesme, familjarët e tyre, mësues dhe pedagog që kanë ndihmuar në sjelljen dhe grumbullimin e këtyre ndihmave. Lëvizja Shqipëria e Re në bashkëpunim me Fondacionin Vitrina, kam duke pasur në fokus për të ardhur sa më afër familjeve nevojë, ne kemi marrë këtë nismë dhe do vazhdim ta marrim gjithmonë. Nisim në Kukës për arsye domethënë të motit, të kushteve atmosferike jo të mira. Lëvizja Shqipëria e Re nisën në gjithë qarkun e Kukësit hastropoi për shpërndarjen e nismës. Ndihmat që kemi sjellë ne janë në kuadrin të nismës pra, që ishte edhe herën e kaluar pra, jemi edhe sot sërish në Kukës pra, për vazhduar por me familje të tjera. Kjo nisë do vazhdoj edhe në qytetet tjera dhe besoj që do të mbështesim sa do pak gjitha ta persona cilët ka nevoj në këtë ditë të ftohta dhe në këtë më të ftohtë pra dimi.